Opozitari nuk mund të reduktohet në këtë, vetëm në këtë situatë në ditën e zgjedhjeve. E dyta, gjykojmë që dita e zgjedhjeve duhet të jetë si thuj derivat i një analize tjetër. Çfarë do të bëjmë deri ditën e zgjedhjeve për të bërë zgjedhjet e pranueshme siç duhet të jetë nga pikpamja e pretendimeve tona. Domethënë ne gjykojmë që sot paktën që dita e zgjedhjeve do të derivojë nga mundësia një marrëveshje të madhe politike në të cilën megjithmonë merren në konsideratë propozimet opozitare, pretendimet opozitare për të pas zgjedhje të lira dhe ndersh. Për te i kësajt, ne e konsiderojmë takimin shumë pozitiv, sigurisht që ne nuk kemi tagër të mbyllim marrëveshje, kjo i takon radhë parë udhëheqësit opozitës, drejtuesit, Zotit Basha dhe palës tjetër, kështu që për sot gjykojmë që është bërë një hap i vogël, por në drejtimin e duhur. Zotë Shehi, më herët disa prej përfaqësuesve të opozitës kanë kërkuar shtyrjen me 6 muaj të mbajtjes së zgjedhjeve lokale. Shiko, dhe për datën e zgjedhjeve lokale nuk ka nisur që të gjithë ai debat mes mazhorancës dhe presidentit të Republikës. Ne gjykojmë që data e zgjedhjeve nuk mund të jetë kështu si thosh një dëshirë, do të dalim vetvetiu nga marrëveshjet politike, nga ato si përmarrje që do merren, a do të rregullojmë këto ligje? Qofse data e zgjedhjeve është një shtyrje vetëm thjesht për të fituar kohë, kuptohet që kjo nuk i mjafton opozitës për të vazhduar betejën. Po ju erdhët pas një propozim konkret në tryezë? Ja, pas një sot. Nuk u besoj që as presidenti nuk na thorriti për të pasur një propozim konkret në tryezë. Do të vazhdojnë ditë negociatë, Zoti Meta do i presi të gjithë palët tjera, të cilët nga pikpamja mund të kenë edhe peshë më tepër se sa grupimi jonë, sigur ka partitë mëdha, si PD-ja, PS-ja, cilët do t'i bi rradhat e disu. Ne afrum ato mundësit që kemi sot, e falenderum të thash që e zgjidhi problemin e kohës të cejtë notit, dhe e mësot në qofë se pjesa tjetër nuk a lujtë më në qëfarë që të vazhdojnë në pretendime e datës 30. Ndryshe gjithë të mua beti që përbëjmë gjithë të diskutime, bjëm poshtë të s'kanë më blerë. Por thash, si fillim, është një hap i vogël, po i rëndësishëm drejtimi është i durë. A jemi sot më afër realizimit të një marrëveshje ose uljes së palëve në Tryezë apo më larg se sa ishim përpara se presidenti të merrte këtë vendim? Tash kjo do ta tregojnë ditët që janë vënë. Unë gjykoj që jemi më afër në një farë mënyrë si atmosferë, po ta thash. Ktu nëse pala tjetër vazhdon pretendimin që do të me datë 30 va bëhen zgjedhjet, siç i mendojnë ato, të gjithë kjo që jemi mbledhur këtu s'ka më vlerë. Një muhabet i kopë. Do të thonë, do të bëhemi gati për betejë tjera, për rrethana tjera, të cilat nuk do të ishin mira dhe të vlefshme për Shqipërinë. Kjo është e gjitha, në realiteti i sotëm, do ishte kohë të ngritëshim pritshmëri më të larta se sa. Kjo është, thash, e falenderojmë presidentit për iniciativën që marri, që një kuraj e madhe, ka hapë një hapësirë një dritare që deri dje ishte. Kush do të shohë dritën, le të shohë dritën, kush do me pa pjesë në ardhmë, le të shohim pjesën e ardhmës. Ju falenderoj. Ishte Dashamirshi, i cili foli në emër të aleatëve të Partisë Demokratike.